Komunës Portos në Fier i është vëndryni nga drejtuesit e saj si pasojë mungesës së fondeve. Sipas kryekomunarit Azem Shatri, komuna ka ndërprerë shërbimet për 12.000 banorë të zonës pas bllokimit të granteve nga qeveria. Ne të falimentuar ishim, tash u falimentuam totalisht. Nuk kemi më as si lloj shërbimi të bëjmë komunitetit, plus që kemi detyrime ndaj të tretëve që vajtën kohë pa shlyer. Ata kanë hapur procese gjyqësore. Ne vazhdojmë të qëndrojmë në kotë në komunë. Në prag falimentimi është edhe komuna Levan. Drejtuesit e saj pohojnë se nuk ka shpërndar rrogat për punonjësit dhe as ndihmën ekonomike për shtresat në nevoj. Ky fond u ka munguar të drejtën e pagës të sigurimeve shoqërore, të shërbimeve të ndryshme, në shkolla, në shëndetësi, në komunitet, e gjithandej është totalisht e paralizuar dhe jashtë funksionit. Pas bashkive, vështirësitë ekonomike kanë nisur të ndihen edhe në komunat e vendit. Sipas drejtuesve të tyre, kalimi i grandeve të qeverisjes vendore për shlyerjen e borxheve të prapambetura të usjellsave ndaj qez, po i çon drejt falimentimit.